Një tjetër këmbësor u aksidentua mbrëmjen e sëmërkurës në aksin rrugor Shkodër-Koplik në fshatin Vrak. Ai ka qenë duke shkuar në banesën e tij dhe në momentin që ka tentuar të kalojë nga njëri krah rrugës në tjetrin, është përplasur nga një mjet trailer me targa të malit të zi BP-BE-912, por pasojë aksidentuari mori disa plagë nga përplasja fuqishme dhe u dërgua me urgjencë në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ku fatmirësisht mësohet se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor dhe shërbimet policore mbërritën në vendin e ngjarjes, ku bën dalimin e drejtuesit të mjetit, si dhe nisën punën për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit. Të dhënat e para flasin për një tejkalim të shpejtësisë nga mjeti tip trailer, por nuk përjashtohet përgjegjësia edhe të aksidentuarit, duke mos u treguar i kujdesshëm gjatë lëvizjes në aksin nacional gjatë orëve të natës. Mungesa e ndriçimit në mbrëmje është nga shkaktarët kryesorë të aksidenteve në këtë rrugë, duke mos përjashtuar faktin se në gjithë gjatësinë e saj, që prej ndërtimit nuk u vendosen as mbi apo nën kalime. Pak orë përpara këtij aksidentit në Dobraç, një tjetër aksident la dy viktima, dy gra të cilat po lëvizin në këmbë, njëra 52 dhe tjetra 18 vjeçe.